E për para se ta vazhdosh fjalin, je vërtet një baba hero, pasi e mban kaq pastër vajzën, kujdesesh, e kishe veshur, se ne e takuam dhe do ta kemi dhe në studio për pak minuta vajzën tuaj, dhe vërtet, Zoti të ndimofta, the me shpirt. Shumë faleminderit. U larguve nga Durrësi dhe erdhe në Tiranë. Po, u sistemova te tezja, ata ishin shumë persona në shpi. U detyrova, u largova që aty dhe erdha në qendër, që u ndezën dritat, më tha vajza që hajde babi të shkojmë atje. Unë si isha në Terezi, po u detyrova t'ja bëja qefin. Aty pastaj e lash pak aty, u distancova që të shikon të target, ta hiqte të pjesën e stresit, atë gjithë ato problemi, hallet e mia i ndikoheshin dhe tek ajo. Po, sa po vinte, po ftoheshte, po jipte një si tip lagështie, edhe po mendoja, bo, që do bëj pa imbatanie, pak të ta mështidhja vajzën, u detyrova hoqja gjupin time, i vura cipra sa që mos i binte vesa. Një qendër private, në erdhën direkte, dhe më sistemuan 72 orë. 72 orë, të sistemoj... 72 orë nuk kam për t'i arruar gjëja më e bukur dhe që unë edhe një njëste... Ndjeve i lumtur në ato 72 orë? 72 orë, vajza më ishte ngrohur, bëri dush, u ndrua, kjo i për mua, kjo ishte e rëndësishmja, që t'lajse sepse është femër. U shqet shëndetshëm? U shqyëm, tamam, u shqyëm, tamam, si që ishte për të ngrën. A e zonjë që ka këtë qëndrën, ma mori këtë shpinë. Aty e kuptova që dikush më dha në qikë forcë, më dha mbështetjen. Për një muaj? Më bëri kontratën. Kontratën, po si pas regullave, dhe ju pagoj edhe që ramë për një muaj. Për një muaj, po vjen muaj tjetër, unë jam problem të masë. Po mbaron afati i pagesës së qiras dhe ju do ngeleni prapë në rrugë me vajzën. Një kilogram miell nuk pash asgjë mbi tryezën tuaj. Nuk keni asnjë ushqim në shtëpi? Asgjë. Jam në gjendje shumë alarmante, shumë keq. Të shikosh vajzën tatë të mos ketë diçka për të ngrënë. Ndërkohë, Selina, i është bashkuar studios tonë. Përshëndetje zemër. Përshëndetje. Pema e dëshirave e kështë quajtur. Dhe i përserisim bashk atë pemën e dëshirave? Selena, më premtove që nuk do qaj. Qa klasë shkon ti? Klasë 4. Me klasë 4? Po. Po tani me shkollën, vete në shkollë për ditë, apo... Nuk është akoma, duhet të shkoj të marrë gjërat tek... A, nuk është regjistruar vajza këtë muaj në shkollë? Po. Se ka që në Durrës? Po, duhet të marrë shpërngunin, po ato të shkollës më kërkojnë vlerësimet e përsa ko ka bërë shkollën atje. Kush është lënda? Lënda jote që preferon më shumë? Matematika. Matematika. Selena, po për mami të ka marrë mali? Jo. Ke shumë ko pa e takuar? Po. Ke dëshirë të atakosh mami sërisht? Jo. Ja, mami dhe të atakosh ti. Mami është mami jote. Po me motrën, flet? Flet. Ti jeton vetëm me babin? Po. Ti ke ardhur në këtë studio për të kërkuar ndihmë së bashku me babain? Po. Atë pemën e dëshirave do ma thuash. Kush janë dëshirat e tua? Ti ishe e lumtur. Ti ishe e lumtur? Po ti do jesh e lumtur. Unë e di, zemër, që ti të mungojnë shumë gjëra. Por ke babin afër, i cili është gjithmonë pranë teje, tashmë na ke dhe neve, që do jemi gjithmonë pranë teje, kështu që ti do jesh e lumtur. Qëfar do dëshirohet të silë të baba gjyshi për këtë vit? Të duhet kisha një telefon ose një tablet për... Një tablet? Po, që të bëja mësime. Po? Një tablet për mësimin, do dëshiroje roba të bukura,
kordele, pasi ke flokët e gjata. Dhe duha ta mbyll me një mesazh. Nuk e di se nga t'ja filloj, duha t'ja filloj kush ka fëmi, t'i strëngoj se janë jetë e tyre. Për gjërat e tjera njerëzit edhe e mendojnë vetë se çfarë gjendje jam.